Faleminderit zoti kryetar. Duke parë relatoren e të gjitha ndryshimeve në kod procedurë, në kod penal dhe për stacion gjyqtar prokurorëve zoja Hysin, që me sinqeritet shprehu atë që realisht një jurist ndjen, që nuk jam dakord me arnimet kodit para zgjedhjeve, as penalit, as zgjedhorit, por kështu më do puna sepse është firmosi letër bakallin 5 qershor. Më kujtohet votimet e këtij kuvendi për hall janë në këto vitet e fundit si rutinë dhe punë e zakonshme dhe nuk e di se çfarë halli ka pjesa dërmuese dhe shumica e këtij kuvendi që voton në halli gjë që realisht në bindje dhe në shpirt nuk e dashka. Maj men që 140 me 0 nga halli, ju dhe ta që ishin këtu me ju, keni votuar reformën e famshme drejtësi, pastaj filluat të arnonit prap, pa marrë rrugë dhe pa unisur të krijohen ende institucionat e reja, të asaj reforme. Nga halli po votoni dhe këte, po nuk e doni, këtë loj votim nga halli, por që nuk është në sinkron me atë që kërkojnë shqiptarë dhe atë që duhet jetë realisht, me kujtonë, një thanje paksa vulgare të hershme të një gruje në pazar që tha mund ka gjetë belaja duke qenë shumë zemër bardhe, amos ja prish këti, amos ja prish ati, ngella pa bëjë kalama me burë tem, kështu që nuk e di se çfarë halli keni, por të ngarkosh spakun me krime imaginare zgjedhore, të ngarkosh spakun, me çdo lloj paçavurje të pesë qershorit, të ngarkosh spakun, me dosje cilët i kalli ka përcjellën prokurorit e rrethëve, 384, 184, 339, 335, i kanë gjenë jashtë kompetencës ti, është që spaku të mos funksionoj, spaku të mos meret me 120 deputetët, spaku të mos meret me ministrat, dhe ish ministrat, spaku të mos meret me 60 kryetarët e bashkive, dhe spaku të mos meret me rreth 2000 veta drejtorët përgjithshëm, drejtorë rajonal, zëvëns ministra, për cilët realisht është patur parasysh nga ata të cilët detyruan këtë sallë 140 me 0 të votojnë. Ne sot kemi në rend ditës për të votuar dhe antarën e gjykatës kushtetuese. Ose, përveç ndërkombëtarëve, cilët nuk di se flasin jermë, dhe unë nuk votoj kundërshtim me kushtetutën, me porosi të asnjë ambasadë apo ambasadori cili do qoftë ky, nështë o janë pa informuar, ose janë delirë që dund të arrejnë i gjanë për detyruar kuvendin e Shqipërisë të votoj në kundërshtim me kushtetutën. Ne 125 i kushtetutës sot qartë. Kedi i famshëm i Ardian Dvoranit, që është bërë si monument kulturës i ura tabakëve, ka arë në 2005 dhe ka 15 vjetë, që rrinë detyrë pa mandat nga 2014, detyruan kuvendin që o votoni i prokurorët Vlorës, o ra shëvdikja se në ryshe, këshu është detyruar edhe për para. E qa keni po këtë gjykatë kushtetuese? Për të marë individ që betohen floktore, për të marë bashkëshortet e atyre cilët janë pozicionuar ca këte e ca anej, na keni prup Fiona Papajorgjin, shoqin e ngushtë e Tildës, Elsa Toskën, sekretarja edhe Mesa Dobjani, Marsita Gjaferlari, bashkëshortuesja e fundit e Alibejës, Vitore Tusha, ka filluar nga 91-92, edhe as vetë se manë menë, kur është e mru, dhe po e latë këshu në rrje dhe lirë për zotin s'ka për t'ikin lojë sekretari kontrolin dhe alë shtetit që iku e dy javë, kur mëroj mandatin 2018 dhe u këthuj prapë tha pas kam lënë venin bosh, e ne dhe 2 vjetë resh dhe në 2020 pa mandat. Altim binën, na e të tyron, Ardian Dvorani, o e votoni o s'ka. Ka, ku di unë, futë fishat edhe në për agjensit diplomatike, cilat mund detyrojnë dhe mund t'ju morin vot atyre që kanë hall me ta, sepse kanë 20 e sa vjet që vjedhin miliarda euro taksa të qytetarë shqiptarë. Unë se kam nërmen të votoj çdo lloj paçavurje 5 apo 6 qeshorit, 1 apo 2 qeshorit, pse thot Hasani apo Hyseni, qoftë ky Hasan e Hysen edhe me komësi jo shqiptare. Ne 125 i kushtetutës prevalon
mbi çdo hamendsim dhe çdo letër bakalli të 25 qershorit. Nëse do donit marova kryetar, nëse do donit gjykatë kushtetuese me dordolec dhe me bashkëshortë të tyre që lirojnë në për studio, shqiptarët thonë, më mirë djepja bosë sa drejgjë mrena, e kishim i gjykatë kushtetuese me profesionist, me gjyqtarë, dhe po bëni gjykatë kushtetuese me dorën e tretë tyre, me sekretarët e tyre, me këshilltarët e tyre, dhe me noterë që vullosin e firmasin buzlanës. Unë nuk di që shqiptarët të aspironin dhe të prisnin këtë drejtësi të re, dhe që ky vend ketë nevojë për këtë lloj gjykate kushtetuese. Nuk di se sa do të jetë e zonja dhe avë drejtësia e re të hetoj krimet zgjedhore me këto ndryshime që ju po bëni, kur ka jo pak dosje aty që flenë stok dhe që nuk kanë kell që të merre me ta se u bi telefoni nga kjo sallë. Ju faleminderit.